Mi mund të apo ndishim të dyja së bashku materialin që kishte përgatitur kolegja Elda Lamja dhe pikrisht krahasimin kur bëmë një vajzë e cila ishte trafikuar në shtetin italian dhe dyshuan fillimisht se mund të ishte baresa kumbria motra juaj, por nga të dhënat që ajo dha... Unë dyshoj akoma. Dyshon akoma? Unë dyshoj akoma të ka jo. Ajo vajzë është shuajtur në këtë studio me emrin Adelina, por në të vërtet, emri saj nuk është Adelina. Unë dyshoj se ajo ka humbur në të njëjtin vit, në të njëjtin religion, në Lombardit, Italis, e njëjta mosh, edhe fytyra është, po të se pjesa e poshtë me është komplet si mbaresa. Nuk e di nëse... Kam shumë dyshime, ajo për mendimin tim ka gënyur për dhenat e saj, si ka të sakta. Unë do të aprovoj edhe njëherë në të momente Adelinën, nuk e kam njoftuar, do i them që jam në transmitim live. Adelina fatkesish është diagnostikuar me një sëmundje të rëndë. Uroj që të mos ndodhet në këto momente në spital. Përshëndetje, Adelina. Përshëndetje. Jemi live në emisioni Pa Gjurm dhe në studio kam të ftuar motrën e mbaresa kumbrijës. A, bëj shumë të fala nga ana ime. Falat kesh. E dashur Adelina. E, po. Do shta, ke marrë informacion për historinë e mbaresa kumbrijës, një 45 vjeçare nga Kuçova e cila rezulton e humbur që prej muajt maj të vitit 1996. Po, e ka marrë vesh, sepse erën që kaloi në transmitimin tua e motra kujton të se më isha unë Liria. E, insomma, e, dhe është e vërtet. E mora vesh, po. Unë jam. Më së dhe, fa. Jam me mimozën, e kam afër, e kam tëftuar në studio, dhe në momenti që ndoqëm kronikën dhe më pam pikërisht foton e mbaresës dhe foton tuaj, mimoza thotë që unë vazhdoj të dyshoj që Adelina është mbaresa. Dhe të mora për qënë transparente. E, të ishte mirë, ishte motra ima, jo, po puse nga ana ime, e zë në të shikurru jam me motre saj. Jepi dhe numrin tim, Biles, po do sa e të detu, unë jam në dispozicion të flasë ma të pëse jo. Kisha përndet, kisha një motër, si të shka jo. Do flasim, Adelina, do flasim. Atere, me lejen tuaj, unë numrin tuaj, do t'ja kaloj me njëherë, mimozës pas e emisioni, dhe dua të të pyë si e me shëndet. Si e me shëndet? E, me shëndet, jam duke bërë kurat akoma, lokët kanë filluar pak të më rritën, po jam duke bërë kurat, do operojmë prapë dhe kështu që kurat e mija jam shumë, se unë ka një vit që po luftoj kundër kanterit. Edhe kështu që do operojmë prapë, por zoti është i madhë, edhe ka momente që jam mirë, ka momente që s'jam mirë. Dhe ne të urojmë shërim të shpejt. Po, gatoj karabinierët këtu, të Italisë, po. Edhe policia, që më rrinë shumë afër, si do mos karabinierët, që më kanë adotuar kompletamente, si kompletisht si duhet qip. Dhe, na bëhet qefi që kemë bështetje në tyre. Ndërkohë, nuk e dinë se më lejohet... Nuk e dinë se më lejohet të bëj një pyetje, a ke rilidhur kontaktet me familjarët në Shqipëri? Ma, unë, familja ime të thashe dhe herën tjetër. Për mua, familja ime është Zoti, edhe engjëjt e Zotit, policia, karabinieri dhe kisha. Ato janë familja ime. Familja nuk është ajo që të nderë nga barku, familja është ajo që të rinë afër. E qartë, të kuptoj, Adelina. Nuk dua të të mbaj gjatë në këtë lidhje telefonike. Të mora vetëm se kam të ftuar motrën e mbaresës. Dua të falenderoj. E kam këtu afër, dhe ajo të falenderon. Dalsh me sukses, Adelina. Të uroj shërim të shpejt. Falenderit. Dhe numrin tuaj do t'ja kaloj me njëherë, mimozës apo të mbaroj emisioni. Do mbetemi bashkë në kontakt, Adelina. Të falenderoj. Faleminderit. Të falenderoj. Gjithë mirë. Dhe nuk mund të jetë mbaresa. Do shta nuk ka arsye ta fshej këtë gjë nëse është mbaresa dhe hiqet si Adelina.
Do isha shumë e lumtur të kisha një motër të tjerë. Nga që është e sëmur, nuk doj që të lëndoj familjarët e saj. Historia e saj është bërë publike. Do shta ju e një motër, keni një motër të humbur dhe dyshoni për gjithë shka. Po. Por gjithë si unë të avë numërin dispozicion, numërin Adelinës, që ti të flasësh edhe pas kuintave. Po. Ne urojmë që ti jetë motra juaj, ti jetë në baresa, por prapë pikpytjet janë të mëdha. Unë uroj dhe shpresoj që baresa të jetë shëndoshë mirë, të ketë nisur një jetë të re në shtetin italian, ashtu siç kanë mbritur informacionet. E dashur, Mimoza, dua të rregohem me sinqert me ju, edhe pse ne flasim telefon dhe pas kuintave, që mbriti përpara disa kohëve një informacion për mbaresën, dhe pikërisht nga Roma, po, ku dyshoje si ishte mbaresa. Unë do të vë në dispozicion dhe numrin atij personi, ju të flisni vetë, do shta mund të jenë mbaresa, mund të bëhet fjalë për një person tjetër, nuk di ta them. Prandaj vendosëm që këtë javë ta risillnim historinë e mbaresa kumbrijes, me shpresë që po të marrim një lajm, një informacion për të. Por nëse ajo shëndoshe mirë, ndodhet vërtet në Itali, ashtu siç kanë ardhur informacionet tek ju përpara disa vitesh, çfarë do i thoshe nga kjo studio si motër? Babi më pyet gjithmonë. Edhe pse unë kontaktoj me babin çdo ditë, 3-4 herë në ditë. Edhe më pyet, "He, ndonjë lajm?" E di vetë, babi, them. Nëse vjen lajmi nga mbaresat, je ti i pari. Unë mbaresës i lutem, nëse ajo jeton në shtetin italian ose në një shtet tjetër, të bëhet gjallë për ata prindër. Për ne e kemi falur çdo gjë që të ketë ndodhur, vetëm një UFO nuk mund ta fal, një njeri pa ndjenja, një njeri ftohtë. Ne i kemi falur çdo gjë. Vetëm të bëhet gjallë. Edhe sikur mos të vijë në familjen tonë, mjafton një telefonat. Jam mirë, ashtu e kam situatën, ku ndodhem, nuk mund të vi, mjafton, telefonoj, kaq. Kaq, të dim që zeri asaj jeton akoma. Vetëm zerin t'i dëgjojmë. Edhe si kur t'na refuzoj si familjar, të thoj, nuk kam punë me ju, s'kini punë me mua, mjafton e dini që jam mirë edhe kaq, ta din që edhe unë mos të vime në këtë studio. Dhe ju ta mbyllni këtë histori. Ta mbyllni këtë histori me zerin e asaj nga telefoni. Kaq i lutem mbaresës, mendoj për babin. E babi, nuk e di, vetëm shpresa për të gjithë mbaresën po jeton, për mendimin tim, se babi ka një vit me probleme. Mbas edhe nga A dëshpërimi që ka nga dëshpërimi, vajz. Nga brenga që i ka lënë ajo, ka që i lutë mbaresës. Mendoj për prindrit radhë parë, ajo e di shumë mirë, sa kanë sakrifikuar për te, që kanë rritur. Të tjerat, nuk ka rëndësi të tjerat, që ka ndodhur. I kemi falur të gjithë, fidele, lurëzime, i kemi falur të gjithë, vetëm ajo të vinë, të bëhet e gjallë për ne. Edhe mbaresa, të rikthehet në familja. Se cili të jetoj jetën e vetë, ashtu si që e ka për balë. Ka i duam nga mbaresa. Dhe për gjatë këtë 25 viteve e ka munguar në familjen tuaj. Çdo gjë e hedhi mbrapa, vetëm ajo të bëhet e gjallë. Unë uroj me zemër që ky mesazh të verë në veshin e duhur. Faleminderit. Dhe mbi gjitha mbaresat të jetë, shëndoshe mirë të ndodhe diku, dhe me shpresën, të lutemi. Unë shpresat i kam. Unë si motër, edhe pse kam plot mbas shpine që jam pesimist, e kërkon kot, ka kaq vite, e kam vrar, ku e kam fut, do dilte, edhe e vrar, ishte do dilte. Unë shpresat i kam akoma që ajo jeton. Ma ndjen zemra e motrës. Mimoza, ne të premtojmë që çdo informacion që do vi, do verifikohet në mënyrë serioze nga redaksia e emisionit Pa Gjurmë, me shpresën që do zbulojmë diçka për fatin e motrës tuaj, mbaresës. Do shta, kur mendojnë çfarë viti ka humbur, të duken shumë 25 vite. Shumë duken, po ta mendoj që ajo sot do shfaqet para meje, do them që humbi sot. Humbi sot dhe mua më shfaq sot.
Ju besoj, jeni motër. Jo, i harroj ato vite, Odeta. Do i harroj gjitha mundimet që kam bërë, që kam nga 98-a deri sot, e kërkoj, e kërkoj, e do vazhdoj ta kërkoj derisa me shpresën e Zotit që ta gjej.